O, zëzë jo. Pa, shefe, une në këto misionet e UNMIK-ut, kam hasë që në zyren tonë ka pas edhe oficerë rësë, edhe është prezentu. Po, s'ysh është prezentu se unë punoj për UNMIK-un, gjoja se unë nuk përzijem, kurse unë kemi ndëgju për i kolegve, për i njerëzë që është po, gjithë unë ka punu me këto strukturat këtyne komunave veriore, kështu që unë mendoj përmes kishave, përmes kishave, kalluxherëve të ty në implikohen herë si organizata humanitare, herë si juve dini keni ka pas edhe informacione dhe televizionet kanë pas do operime, do erë me do far fluturakesh, do erë organizata shbajegi sportive të ashtu quajtura Vukovi, që si mas një emni që ka qenë edhe një njësijës e vetë dhe kam qenë edhe ushtari u që kësë kemi identifikua njësi speciale Vukovi që janë quajtur edhe që kanë luftu, kanë pokrim.